Përshëndetje, miq. Sot është një temë në lidhje me efektet që jep në nahën, duke qenë në aspekte të saj me mençurinë e planetit, na bën ne që kjo hën e në Binjak në 27 maj në lidhje me njohjen, në lidhje me zgjedhjen dhe në lidhje me qartësi shpirtërore. Mësoni që kjo hënë e re e cila është këtë muaj, për të cilën ndodhet dhe dielli dhe hëna në shenjën e Binjakut, dhe Binjaku është elementi i ajrit, që do të thotë me mendimet tona, ashtu sikurse dhe udhëhiqet nga planeti i Mërkurit, që kërkon nga ne të gjithë që si janë fjalët tona, si kemi mendimet, si janë sjelljet tona. Çdo gjë në këtë jetë, ku ne jemi me energji të lartë, që do të thotë janë ato që ne kërkojmë dhe na kënaqin për të vazhduar jetën, të jemi të sigurt që ju këto mrekulli të rriqni. Pse? Sepse energjia të rreq energji. Pyetja është, a e dini ju që jeni energji? Dhe nëse jo, sigurisht tani po e mësoni se prandaj jeni në këto video dhe nuk jeni pa qëllim. Kjo hënë e re në Binjak hap portën për të gjithë ne që të ripërtëritemi dhe të lidhemi me rritjen tonë shpirtërore. Mësoni që universi që të gjithëve na pashpërit dhe mos ju vi çudi që në këtë kohë të pranverës, ku çdo gjë tashmë ju e ndjeni është në lulëzim, duke filluar nga nën toka, mbi tokë, çdo gjë po lulëzon, qoftë e gjallë, qoftë jo e gjallë, dhe ne jemi pjesë e kësaj natyre të mrekullueshme. Dhe në këtë rast është naftone dhe duke qenë se është energjia e gjallë rinore e Binjakut, pra ju e shihni në çdo cep të botës që në pranverë njerëzit janë akoma edhe i shihni, pra thjesht i shihni që dalin jashtë. Dhe sigurisht kjo është të gjithëve universi na përshpërit për fillime të reja. Për atë që ne të ndjekim zemrën tonë, të hapim zemrën tonë, të ndjekim atë që ne na kënaq, atë vetë ne që ndjehemi mirë. Po kështu është që na qartëson në lidhje me mendimet, se është Binjaku që është elementi i ajrit. Pra lidhemi me elementin e ajrit dhe në këtë rast me qartësinë e mendimeve, ashtu sikurse na fton që të lidhemi dhe me elementin e ujit, që do të thotë të gjitha emocione, të gjitha mendime, të gjitha gjërat apo modelet e vjetra që nuk na shërbejnë dhe që të gjithë e dini se kush nuk ju shërben, t'i lëm të shkojnë, pa gjykim, pa kritik, thjesht t'i lëm atje dhe të ecin nga tani dhe në vazhdim. Mësoni që kjo hënë e re, që të gjithëve na fton ne të dëgjojmë zemrën tonë. Kjo na fton që të jemi kurioz për të vazhduar rrugën e re, për atë që ne dëshirojmë, dhe ndërkohë është për të gjithë ne, duke filluar nga ky moment, të flasim të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Vetëm në këtë mënyrë ne do të jetojmë me jetën tonë, duke kontribuar ne si çdo individ, pra duke folur nga tani të vërtetën, duke ndjerë zemrën tuaj, shpirtin tuaj se ju do më shumë, ndiqeni rrugën me kuriozitet për atë që ju bën ju mirë. Dhe në këtë rast është një fillim i ri që do të thotë fazë e re, apo edhe përmbushje, apo edhe fillim të ri për
vazhdimin e të ardhmes tuaj. Më falni për zërin, ndoshta e ndjeni, ndoshta ka lëkundje, gjithsesi është planeti Mërkurit që sundon binjakun dhe ndoshta ndjehet energjia sepse jam e lidhur me këtë energji. Gjithsesi, le të vazhdojmë. Efektet që sjell nëna, shenja e parë është që të kuptoni që është një fillim i ri dhe për të gjithë ju, sipas nivelit të asaj që ndjeni, është për fazë të re, po që ndjeni mirë, është një fillim i ri, është për një fazë të re të fillimit të jetës tuaj apo dhe të përmbushjes tuaj. Dhe në këtë rast është që ka të bëjë me është akoma zëri im, është energjia. Më falni. Është që pra që të gjithë jemi të frymëzuar, duke qenë se është binjaku me zonën, se kam bërë dhe një video përpara, për komunikimin, për udhëtime, për lidhje dhe bashkëpunimin me motra, vëllezër, fëmijë, pra komunikim të qartë me të afërmit, por edhe për një pjesë edhe më gjerë. Në këtë rast mjafton që ne me të vërtetë të arrijmë të manifestojmë qëllimet tona, dëshirat tona, nevojat tona, dhe kjo është që të gjithë do ta ndjeni, sepse thash është energjia e binjakut që është rinore dhe e gjallë. Ndërkohë kjo ere që të gjithë ndoshta e ndjeni që kërkoni, pra është për fillime të reja në lidhje me udhëtimin tuaj, pra që të gjithë ndjeni këtë lloj energjie në lidhje, e ndjeni që jeni tani më shoqëror, më komunikues, të lidhur me kontakte për të cilën ju frymëzojnë ju, ashtu sikurse edhe për fillime të reja, projekte të reja, është puna juaj, është karriera juaj, është marrëdhënia juaj, është shëndeti juaj, është ajo talenti juaj, dhuntia juaj, çfarë ju doni të krijoni në lidhje me projektin tuaj, dhe ndoshta edhe ndjeni që kërkoni të rrisni aftësitë tuaja në lidhje për shembull me ndihmë me kurse apo duke rritur aftësitë tuaja, duke lexuar e tjera, sepse këto gjëra i ka energjia e binjakut. Gjithsesi, le të vazhdojmë, duke qenë se është edhe që udhëhiqet nga planeti i Mërkurit, është që do të keni një ndikim dhe një rritje të aftësive tuaja mendore, pra në lidhje me qartësinë tuaj mendore, se çfarë ka ndodhur ose po ndodh me ju, dhe gjithsesi e gjitha bëhet që ju ndoshta e ndjeni që jeni të ftuar për një uri të reja, ndoshta e ndjeni që keni pra për të jeni lidhur ose lidheni me kontakte të reja, ndoshta e ndjeni që ju ndihmon me të vërtetë që pra sipas asaj që jeni, që të liroheni nga të gjitha modelet e vjetra, pra nga të gjitha aktivitetet, nga të gjitha kontaktet që nuk ju shërbejnë, pra që ju bllokojnë, që nuk ju bëjnë, nuk ju frymëzojnë ju. Sigurisht do të hyj në shenjën e dytë, si ndikon energjia e binjakut, me pak fjalë të kuptoni që kjo energji në këtë periudhë ka të bëjë me atë që është pra me komunikimin ton, dhe ka të bëjë po ashtu, duke qenë se është elementi ajrit, me mendimet tona. Është pra në qoftë se ju e keni energjinë e binjakut, ashtu sikurse edhe vetë binjaku, dhe që ndikon shumë në elementin e ajrit dhe në elementin e zjarit, por në të gjitha shenjat, sepse ne do t'i kalojmë jo vetëm 12 shenjat në nësën, por dhe elementet, 4 elementet që e dini: toka, ajri, uji edhe zjari, por ndërkohë edhe elementi 5. Ju do të lidheni me dashurinë ynore, ju do të lidheni me shpirtin tuaj. Pra kjo është që ka të bëjë me atë që ne kur lidhemi me veten tonë, me dashurinë, me zemrën tonë, që është hiri dhe misioni i drejtimit të shpirtit tonë, sepse që të gjithë jemi të mishëruar në këtë tokë për ta jetuar, dhe ne do të shkojmë diku, dhe në këtë rast është që kjo energji e binjakut ju ndihmon ju, ndoshta ndjeni që jeni të rinj, ndoshta ndjeni që jeni të zgjuar, ndoshta ndjeni që kërkoni
pra të dini akoma më shumë, të mësoni, të lexoni, të kërkoni, pra jeni kurioz për atë në lidhje me çfarë ju keni interes, çfarë ju keni dëshirë, dhe sidomos pra duke qenë elementi i ajri dhe ndërkohë udhëhiqet nga Merkuri, është që ndoshta keni interes në arsim, keni interes në tregti, në udhëtime, pra çdo gjë të kësaj natyres në lidhje me komunikimin tuaj është akoma dhe më i lehtë, sepse binjakët janë komunikues, janë të lehtë për të hyrë në kontakte, dhe kjo është që të kuptoni që janë me të vërtetë një shënjë simpatike, janë që kanë pra talentin e tyre e japin, e tregojnë lejtas tek të tjerët, dhe janë shumë që organizojnë dhe kryejnë shumë pra detyrime, i organizojnë dhe i kryejnë këto, janë mikpritës, por ashtu sikurse çdo shenjë që ka edhe energji të ulta, pra nuk ne jemi që njerëzore, ne nuk jemi perfekt, por ne mësojmë, dhe në këtë rast le të mësojmë edhe nga ajo që pra energjitë e ulta të binjakut, për të cilën janë kurioz, por bezdisen kur fillojnë diçka, bezdisen sepse kërkojnë, janë kurioz dhe duan vetëm të dinë dhe çfarë bën. Diçka që e fillojnë nuk e çojnë deri në fund, dhe jo vetëm që nuk e çojnë deri në fund, por dhe për atë që duan të dinë nuk hynë në thellësi. Pra me këtë rast të kuptoni që duke qenë se nuk arrin këtë, pra të çojnë deri në fund, për çdo gjë kërkojnë, pra nuk marrin përgjegjësinë në veten tyre, dhe si thua me gënjeshtra edhe me mashtrime kërkon të justifikohet, dhe shpesh shënim, ndoshta historisë për të cilën tregojnë i japin edhe një kuptim tjetër, pra jo të vërtet, sepse kjo është mënyra e lehtë që përdor binjaku, dhe unë do ta krahasoj këtë me atë kur ne nuk jemi që dëgjoj zemra, por kur ne dëgjojmë, pra nuk dëgjojmë atë që do zemra, dëshira e zemra, por rrim me mendimet për të cilët janë të lehta për t'i marrë, sepse i ke parë nga të tjerët. Sigurisht kjo nuk është jeta jonë, sepse nuk jemi në vlerën tonë, por jemi duke bërë gjëra që bëjnë të tjerët, për të cilën ne nuk jemi të gjithë të njëjtë, ne si gishtat janë ndryshe, jemi dhe ne ndryshe. Tjetër, duke qenë se është shenja e tretë, është që është data 27/5/2025, që do të thotë në numerologji është 2 + 7 jep 9. Po viti 2025, po ti mbledhesh në numerologji, jep numri 9, dhe është dhe numri 5, është muaj maj, numri 5. Në total është që jep 2 herë 9, pra 2 nënta dhe 1 herë numri 5. Duke qenë se tash me dini që numri 5 përfaqëson Merkurin, dhe Merkuri është lajmëtari angjëllor i qiellit, dhe ka të bëjë me atë që ne na mëson që ne të kemi mendime, të kemi fjalë, të kemi sjellje të vërtetësisë, pra me vërtetësinë, të shprehemi me vërtetësinë e jetës, të sillemi ashtu si që njerëzore, për të ndihmuar, për të mësuar dhe për të krijuar me njëri tjetrin, dhe për të ndihmuar njëri tjetrin, për të cilën duke vepruar me njëri tjetrin ne krijojmë dhe jetën tonë të lehtë, sepse në fund të fundit jeta ka pengesa, dhe në këtë rast Merkuri sjell gjëra të papritura për ju dhe për të gjithë ne, kudo, në trafik, në udhëtim, në komunikimi tuaj, sidomos kur është në kthim. Kthimi do të thotë që është, pra është, nuk është se kthehet, pra kthehet mrapsht, sepse këto planetet rrotullohen rreth diellit dhe ecin, por do të thotë që ecin me ngadalë, dhe në këtë rast është kur Merkuri është drejt, do të thotë që ju jeni të aftë, pra në këtë rast, atë që do të vazhdoj, është na jep ne, pra për të arritur,
pra të vazhdojmë të ndjekim atë që zemra jonë kërkon, atë që ne na bën të kënaqur dhe të lumtur. Dhe kjo është ndërkohë që janë dy nënta dhe ne jemi në vitin 2025 për të cilën u diqet nga marsi dhe marsi është veprim, pra është veprim për të filluar veprime, duke qenë se janë dhe dy nënta, tregon për një pjesë nga ju që keni bërë një punë të mrekullueshme është përmbushje ose dhe fillime të reja, sipas asaj që jeni në nivelet tuaja të zhvillimit të rritjes tuaj shpirtërore, por një gjë të dini janë fillime të reja, pra e ndjeni që jeni mirë në krahasim me atë që ishit. Gjithsesi, pra një gjë të kuptoni, kur ju besoni se universi na ndihmon, na përshpërit ne, dhe një gjë të dini që ne jetojmë dhe në çdo mënyrë dhe në çdo moment kur ju planoni gjërat që ecin mirë për ju dhe ju silleni mirë dhe ju doni veten tuaj ashtu si ju jeni, çdo gjë ecën hap pas hapi dhe ju e ndjeni këtë ndryshim, sepse ju ecni me ritmin e rrjedhës ndryshimeve kozmike, ashtu si në natyrë ndryshon stinët e saj, dhe jemi në frymëzim, edhe ne jemi në frymëzim dhe pastaj vjen dera në ndjeshmëri me radhë të gjitha stinat. Ndërkohë është të kuptoni që pra kombinimi i numrave është na bën ne se mund të ndjejmë, pra mund të ndjeni që ti temi lamtu mirë për shembull karrierës për të cilën ne kemi, ose punës së pagës, ose një partneriteti për të cilën e ndjeni që nuk është për ju, ashtu sikurse edhe për një pjesë nga ju është që e ndjeni që kërkoni të filloni diçka të re në jetën tuaj, dhe kjo është duke ndjekur atë fuqinë tuaj, duke ndjekur atë çfarë zemra juaj do, duke mos qenë vetëm ju jeni gati të dëgjoni edhe të ndiqni pra fillimet e reja për atë që ju pra dëshironi dhe zemra juaj ju drejton. Ndoshta për një pjesë ka ju e ndjeni që tani kontaktet që nuk, çdo lloj marrëdhënie që nuk ju shërben ju i keni vënë kufij dhe jo vetëm kufij, pra thoni jo kur duhet thoni jo, sepse shpirti jonë, si do që t'jetë, kërkon të vërtetën dhe vetëm të vërtetën, dhe në këtë rast e ndjeni pra që jeni të lirshëm për të komunikuar drejt për drejt, me vërtetësi dhe mbi të gjitha, jo e ndjeni që nuk mundeni më të gënjeni, nuk mundeni më të justifikoheni. Shenja e 4 që ndjehet është nevoja për rinovim. Mësoni që hëna e re ka një aspekt mrekullueshëm me planetin Pluto dhe me planetin Mërkuri, dhe në këtë rast është që na thret ne e ndjeni ju që keni nevojë për të rritje, por ndërkohë edhe në lidhje me atë që pra për një fillim të ri, ndoshta e ndjeni në lidhje me punën tuaj, e ndjeni që keni nevojë për shumë në lidhje me punën, në lidhje me atë çfarë ju kërkoni dhe dëshironi, ndoshta në lidhje me vendin ku ju jetoni, pra për të transferuar në një vend tjetër, apo edhe në lidhje me kontaktet tuaja. Gjithsesi që të gjitha këto ndoshta i ndjeni që mund t'ju vinë ndryshime të papritura se e bën këtë, jo vetëm Mërkuri, por edhe planeti Pluto, sepse është e dini për transformim, për rilindje, për vdekje, transformim, rilindje, dhe ndoshta ju e ndjeni që vinë ndryshime të papritura dhe për të ndjekur rrugën tuaj, pra për atë që ju dëshironi. Ndërkohë është që kjo vjen sepse ju jeni, pra keni një vendosmëri, keni një guxim, keni marrë njohuri, pra jeni më të qartë, jeni më kuptoni më mirë, dhe kjo ju bën që me të vërtet të ndiqni rrugën tuaj duke kuptuar që të hiqni dorë nga frika
pra Afrika e Spanjolës, sepse është vërtet që ne jemi në një rrugë të re për të cilën ne nuk e kemi ditur dhe nuk e dim, por është thjesht shpirti që na drejton dhe kjo është që ne kur nuk kemi qenë vetëm, kur nuk jemi vetëm dhe janë lutjet tuaja që ju i merrni përgjigjet sepse ju keni bërë një punë të mrekullueshëm, ju e ndjeni ku shpirti ju drejton, pra janë ato udhëzimet e brendshme të pra të udhëzuesit tuaj, ëngjëj mjeshta krye, ëngjëj nëna hënë që na shëroni të tjerë dhe jo pa qëllim ju i ndiqni këto video dhe duke i ndjekur si ënat e reja, si ënat e plota, hapa sapi, me dëshirë, sepse me dëshirë e bën shpirti, por jo me detyrim, sepse e bën mendja të jeni të sigurt që ju në çdo moment dhe në çdo mënyrë ju do të arrini në bukurinë e jetës, sepse ne ndihmojmë dhe kjo është ku ne lidhemi me energjinë, ku ne ndjejmë atë që ndjejmë, universi na ndjen dhe duke na ndjer na hap rrugët, sepse jemi në fund të fundit askujt nuk i preket liria. Pra në këtë rast është edhe nevoja për rinovim dhe ndoshta ju e ndjeni. Pra për të gjithë mund të ndjehet si një fillim i ri. A është kështu? Nëse po, shkruani poshtë kanalit dhe jeni të sigurt për çfarë do lloj pra dëshironi të dini, ju do të merrni mesazh. Për atë që ju me të vërtet kërkoni të dini dhe si të kaloni. Tjetër është e pesta, një ndjenjë e shqetësuar. Sigurisht që ju do ta ndjeni këtë për arsye sepse vetë binjaku është pra që dihet e jep këtë energji sepse është elementi ajri, pra janë mendimet dhe në këtë rast ju mund të ndjeni që ju vin ide, ju vin frymëzime edhe në këtë kohë ndoshta ndjeni të shqetësuar sepse nuk dini se ku t'i jepni vëmendje, pra keni ide të ndryshme. Ndërkohë është që ndoshta për këtë arsye shumica nga ju doni të ndiqni kurse të ndryshme ose bëni punë të shkurtra sepse akoma nuk dini, nuk jeni akoma se çfarë të bëni me këto ide ose mendime të tjera. Gjithsesi për një pjesë nga ju e ndjeni tani që doni të ndiqni pra pasionin tuaj, hobin tuaj apo aktivitete argëtuese dhe ndërkohë është e vërtetë që kjo ju sjell shqetësim, pra ju bën një lloj mbigarkimi, një lloj mbistimulimi, por gjithsesi ju ndihmojnë, ju nuk jeni vetëm dhe vazhdojeni këtë rrugëtim duke besuar në fuqinë tuaj, sepse sa më shumë ju besoni në veten tuaj, sa më shumë ju e doni veten tuaj, sa më shumë jeni të qartë që ju nuk jeni vetëm, por ju ndihmojeni çfarëdo lloj pengese që ju vjen, lëreni të rrjedhi si uji, hecni në drejtimin e ujit, hecni në rrjedhën e universit, sepse universi jeta me ecën çdo ditë në ndryshim, në zhvillim, pra universi jeton me momentin prezent dhe ju duke jetuar me momentin prezent, atë që ndjeni, atë që ju jep kënaqësi, ndiqeni, atë që ju shqetëson, uluni dhe pyete veten dhe kërkoni ndihmë sepse do ta merrni. Të jeni të sigurt duke treguar të vërtetën për atë që ndjen, qoftë dhe pengesë, qoftë dhe shqetësim, vetëm të vërtetën të jeni të sigurt që ju do të arrini çdo ditë në rritjen tuaj. Pra si ndryshojmë stinët, ndryshojmë dhe ne. Dhe këtë ndoshta e ndjeni. Tjetër është, ju do të merrni seriozisht planet tuaja, që do të thotë në këtë moment ka një mrekullisë, është planeti Saturnit dhe planeti Neptun që krijon një aspekt të mrekullueshëm në nënën dhe që të gjithë e dini që planeti Saturnit është që udhëheq Britjapin dhe ka të bëjë me atë që jo vetëm që ne pra Saturni vetë ka të bëjë me karmën tonë, pra ne jemi të liruar nga karma e vjetër, por tani na ndihmon edhe në lidhje me bollokun tonë. Dhe bolloku, mos e shihni vetëm nga ana financiare, është shpirtërore, është kemi paqe të brendshme ku ne jemi të pastruar nga çdo lloj energjie që nuk na shërben,
por ne nuk do rrim vetëm me shpirtin, pra jeta zhvillohet këtu dhe ne do të briqapi atë që jep pra në lidhje me temën me karrierën, në lidhje me atë çfarë do të bëni, si do të njiheni në këtë botë, se në fund të fundit këtu është jeta, ashtu sikurse planeti Neptun ka të bëjë që na lidh me shpirtin, pra duke qenë se është pra krijon lidhje me shpirtin dhe në këtë kohë udhëheq peshqit. Ju e dini që tema e peshqive është me të vërtetë janë mistik, janë shumë të ndjeshëm, që janë krijues. Pra në këtë rast dhe ne jemi të ftuar që të fillojmë, duke qenë se është dhe ëna e re në binjak, jemi të ftuar pra me energjinë e saj rinore, energjinë e gjallë, ashtu si pranera që ka lulëzuar çdo gjë qoftë në shpendët e gjalla, pra në shpendë, kafsh apo dhe vetë tek ne si që njerëzore, por edhe nga ana e gjërave jo të gjalla, pra natyra, pemët e të tjera, në bujësie kudo, pra të ka një gjallëri, ka një frymëzim, ka një zhvillim, ka një lulëzim, kështu jemi dhe ne tani në këtë moment të lulëzuar. Dhe për këtë rast bëhet fjalë që ne do të veprojmë. Ajo që është ndoshta ju e merrni duke qeshur, ndoshta e merrni sepse keni arritur diçka, por të jeni të sigurt që ju do ta merrni këtë rritje tuaj, këtë frymëzim të shpirtit seriozisht. Dhe kjo është ju kërkohet që të bëni për ju që e ndjeni plane afatgjata me qëllim që të krijoni duke në lidhje me atë talentin, aftësinë, me misionin dhe drejtimin e shpirtit tuaj, pra të ndiqni atë që ju kënaq ju, ndërkohë është me të vërtetë ju e ndjeni, pra ju që e ndjeni që jeni ambicioz, ndoshta e ndjeni që kërkoni të krahasoheni me paraardhësit, me dikë tjetër për të cilën ju rezervoni, dhe përsëri ju hyni, pra filloni të veproni, filloni të manifestoni, filloni për një konkurrencë të shëndetshme. Pra edhe në qoftë se këto ndodhin dhe në këtë rast për të gjithë ju që e ndjeni thirrjen e zemrës, ju sigurisht do ta merrni seriozisht dhe kjo bëhet me plan afatgjatë dhe apasapi, ndoshta për keni njohuri dhe doni të filloni të komunikoni nëpërmjet social mediave, që të gjithë jeni unik dhe që të gjithë e dini mënyrën se si ju mund të kontriboni pra në lidhje me punën tuaj, karrierën tuaj apo çfarë do lloj biznesin tuaj për të cilën manifestim në çdo aspekt, për atë që të gjithë jeni unik dhe që të gjithë e dini për të kontribuar jo vetëm brenda familjes, por me fëmijët, sepse kjo është binjaku, me komunikim të mirë me motra, vëllezër apo edhe më gjarë, ashtu sikurse edhe në lidhje me rritjen e aftësive tuaja shpirtërore. Dhe së fundi, si gjithmonë që kam folur për shpirtat binjak, është që ju që keni bërë një punë të mrekullueshëm, do të ndjeni akoma në këtë periudhë një lehtësi, që do të thotë që ju keni filluar të komunikoni me dy energjit, pra në dy shpirtrat, sepse në këtë trup janë dy shpirtra. Është ajo që në jetën e parë ne jetoni vetëm me mendjen, të shkëputur nga zemra, ndërsa tani zgjimi i shpirtit na fton ne që të gjithë dhe ju keni bërë një punë të mrekullueshëm dhe keni arritur tani që e ndjeni që jeni në komunikim me dy energjit, pra energjia maskullore, mendja dhe energjia femërore, shpirti, zemra juaj, pra jeni në bashkëpunim dhe në këtë rast njëri nga këto, pra flaka juaj, shpirti juaj, njëri nga këto është, më falni, shpirti është ne kemi që të gjithë, është zemra jonë, por të kuptoni një gjë që është quhet ndryshe, shpirtrat binjak jemi ne që kemi marrëdhënie me të gjithë, nga arritja jo më po që në barkë të nënës, apo edhe paraardhësit të tanë, sepse shpirti është i përjetshëm, gjithë marrëdhëniet për të cilën ne kemi patur gjatë jetës tonë dhe kjo quhet karm, sepse është lidhja, po gjithsesi ne me të tjerë, të çfarë do lloji natyre, në lidhje me fisin, me familjen, me gjatë rritjes tonë, me të gjithë njerëzit që ne kemi komunikuar, pra kemi patur lidhje gjatë jetës tonë, deri në këtë moment që jeni tani, qoftë dhe me Dianën. Pra të kuptoni që
kur ne pra jemi duke bërë këtë punë të mrekullueshme me zimin e shpirtit, pra duke planuar veten tonë, duke hyrë në brendësi të vetes tonë, ne kemi arritur, pra ju jeni e ndjeni komunikimin, ku njëra dhe më falni dhe flaka ka të bëjë që të gjithë e kemi, është kjo zemër që na mban ne. Dhe në këtë rast bëhet fjalë që kur ne hapim zemrën, ne do të lidhemi pra me anën e majtë, sepse kjo e ka fuqinë e arritjes për një jetë të lumtur, të lehtë. Gjithsesi pra do të bashkohemi, se me ndërgjegje ne duam të bëjmë çdo gjë, por ne nuk arrim, sepse e ka fuqinë 5%, ndërsa fuqinë e madhe e ka kjo ku ne bashkojmë zemrën 95%, sepse janë gjëra automatike, pra përsëriten dhe këtë bën dhe shpirti on që ne fillojmë higjienën shpirtërore duke i përsëritur çdo ditë me kënaqësi ato bëhen zakonet tona, sjelljet tona, varësitë tona, mrekullitë tona, mendimet tona dhe ato që janë tonat na udhëheqin në drejtimin e bukurisë së jetës, duke bërë atë që bëjmë sot na çon nesër pa u shqetësuar për atë që kaluam, sepse në fund të fundit është jeta jonë, nuk e gjykojmë, nuk e kritikojmë për çdo gjë që kemi kaluar me dhimbje pa dhimbje, dhe duke arritur tani në këtë jeni në dy komunikime, dy energjit, pra në këtë rast për flas njëri shpirti, njëri shpirt, pra mendja ose zemra ju fton, ndërsa tjetri kërkon biseda serioze, pra nuk i do më gjërat sipërfaqësore, por i do me vërtetësi për të hyrë, me vërtetësi për çdo gjë, pra kjo është që të kërkon që të hyni në thellësi. Dhe si do të bëhet, për shembull, duke hyrë, duke parë si ka ndikuar e kaluara juaj në të dy shpirtrat. Pra si ka ndikuar, dhe ndërkohë jo vetëm me të kaluarën tuaj, por edhe me veten tonë, sepse gjatë rritjes ne kemi krijuar dhe gjëra vetë, pra qoftë nga ana mendore, qoftë edhe në bllokimin e zemrës tonë, por gjithsesi në këtë moment që të dy energjitë, pra që të dy shpirtrat kërkojnë që të komunikojnë duke hyrë në thellësi dhe me ndeshmëri. Sigurisht rezultati që do të arrini është do të ketë ndjenja intensive, dhe në këto ndjenja intensive është e vërtet që edhe pse ndjenjë intensive, ju do të ndjeni se keni arritur, pra koha që keni diskutime të ndershme, të hapura, pra i flisni hapur, nuk ka më sipërfaqësore, nuk ka më me frikë, thjesht jeni të hapur. Tjetër, në këtë kohë shumica nga ju e ndjeni që keni një intuitë të fuqishme, pra e ndjeni që keni një intuitë të fuqishme, dhe kjo çfarë ju bën duke ndjekur këtë intuitë, është ju nuk, pra e ndjeni nuk ka më gënjeshtra, nuk ka më pasiguri, nuk ka më, pra në lidhje me justifikime e të tjera, dhe kjo është edhe në qoftë se ju doni që të bëni lojra, nuk kanë efekt më lojrat ke ju, pra do të ndjeni këtë. Ashtu sikurse për një pjesë nga ju ndjehet që kërkohet një ekuilibër, një balancim midis dy energjive, dhe kjo është që duke sa më shumë që ju lidheni me këto dy energjit, aq më shumë ju do të shkëputeni nga pasigurit, pra do të lidheni me njëri tjetrin, dhe në këtë rast është bëhet transformimi, pra bashkëpunojnë energjit, transformimi i të dy, pra i çdo gjëje në lidhje me pasigurin, në lidhje me inferioritetin që ju keni, pra çdo gjë që nuk ju shërben, dhe në këtë rast ju bën që të arrini në fuqinë tuaj. Për një pjesë nga ju, ndoshta ju e ndjeni që të dy jeni të bashkuar dhe keni plane për të vazhduar, për të vepruar, për të manifestuar në lidhje me mendimet, në lidhje me zemrën tuaj të hapur, dhe me këtë trup për të cilën ju keni arritur në nivelin tuaj të lartë, tani jeni të ftuar për të vazhduar, për të dhënë formë planeve tuaja me shpirtin tuaj, për atë që të gjithë jeni unik, ju nuk jeni vetëm, ju ndihmojeni dhe jo pa qëllim jeni në këto video, dhe ndërkohë është për një pjesë nga ju për të cilën nuk e keni patur këtë lidhje, pra edhe keni pritur gjatë, në këtë kohë ju do të ndjeni me të vërtetë, do të merrni mesazh që ju jeni të lidhur
Pra për të gjithë është një fillim i ri. Gjithsesi jeni të hapur, jeni të vëmendshëm se universi na dërgon energji, na dërgon mesazhe, na dërgon gjithçka, na përshpërit çfarë shihni në qiell, në tokë, çfarë do lloj që shihni, sigurisht ju jeni të rritur dhe kjo ju bën që të rritni akoma më shumë vetë dijen, të bëjni me të vetëdijshëm për atë që ku jeni ju, pra ju, si trup fizik, por edhe me shpirtin ton, se në fund të fundit ne jemi qenie humane dhe njerëzore ku jemi të lidhur me shpirtin dhe tani për një pjesë nga ne jemi jo vetëm me shpirtin, por ne dhe do të bëhemi shpirtëror, që do të thotë që të gjithë ne jemi të ftuar të ndjekim atë që ne na kënaq, dhe në këtë rast është kur ju keni të hapur zemrën, kur ju jetoni me paqe, pa stres, lumturinë jeni ju që e krijoni, me vlerën tuaj, me talentin tuaj, me misionin e shpirtit tuaj, ju jeni në rrugën e bukurisë së jetës, dhe kjo është epoka e shekullit të ri, për të cilën pas hapi çdo gjë që nuk na shërben do ta lëm atje pa gjykim, pa kritikuar, çka kaloj, dhe nga tani në këtë moment të vazhdojmë të jetojmë jetën dhe motua e këtij shekullit të ri, që vëdiqet nga planeti i Urani, dhe Urani është qielli, është mençuria, janë planetet, janë mençuria, është trupi jonë. Pra mbi të gjitha, ky trup multidimensionar na bën ku ne duam veten dhe lidhemi me veten dhe ecim me ritmin e ndryshimeve kozmike, pra kështu është jeta, ndryshime kozmike, çdo sekond ne ndryshojmë. Edhe ne, jo vetëm universi, po dhe ne, sepse ne jemi pjesë e universit, ne do të arrijmë në bukurinë e jetës. Dhe pyetja është për të gjithë ju, a jeni gati të filloni fillimin e ri? Filloni mrekulli. Ndiqeni shpirtin se ju do më shumë se askush, dhe me zemër të hapur dhe me mendje të hapur për të mos qëndruar më në rolin viktim, hap pas hapi, ndiqni atë që ju kënaq ju. Dhe me mua mirupafshim deri në video tjetër. Faleminderit.